Gjykata e Berati caktoi masën e sigurisë arrest me burg me afat 30 ditë për inxhinierin e pyjeve Karafil Breku, i arrestuar nga policia pas vdekjes së punëtorit Shkëlqim Metkaj gjatë punës për prerjen e një lisi shekullor. Kjo kohë sipas gjykatës duhet të shfrytëzohet nga prokuroria për plotësimin e dosjes hetimore për ngjarjen e rënd. Zyrtari akuzohet se nuk kishte marrë masat e mbrojtjes për punëtorët, si dhe nuk ka qenë prezente gjatë punës kur ndodhi aksidenti fatal i 46 vjeçarit. Por avokati mbrojtës i 31 vjeçarit argumentoi mungesën duke thënë se klienti i tij ndodhej i karantinuar në pritje të përgjigjes për koronavirus. Personi nuk ka qenë ditën e ngjarjes në punë, pasi ka pasur shenjat e Covidit që prej 3 ditësh. Ka marrë trajtim në urgjencën e spitalit dhe ditën e ngjarjes i është rekomanduar që të bëhet testi Covid për shkak të shenjave. Ndërkohë që ky person nuk duhet lëvizte derisa të vinte rezultati i tamponit. Por gjykata nuk e mori parasysh këtë argument dhe e mbajti në qeli zyrtarin e drejtorisë së buqësisë pranë bashkisë Berat, mas sigurie që u paralajmërua se do të apelohet nga avokati.